Shtatorët e katër heronjve po qëndrojnë të mbuluara me pëlhur të kuqe në qendër të Podujevës. Ato para ditën e së premtës u vendosën këtu në sheshin e qytetit një ditë pasi u sollën nga ushtarët e FSK-s nga Shqipëria. Kjo pasi nga atje është edhe skulptori që i punoi shtatorët e Zahir Pajazitit, Edmond Hoxhës, Hakif Zeinullahut e Ilir Konushevcit. Në ashtë agenci, dikun me 19.5-it, e kemi shkru kontratën me kompanin Ajoni, gjithësisht kulturin Maksim Merën nga Tirana. Kompania ka pas ku, në bazë kontratës, 120 pune me përfundu projektin, qka dhe e ka bo me afat. Një kësinisme, qytetarët e Podujevës e këshin pritur ka herë. Shka komunë në Kosovë që nuk kanë përmendore, që s'kanë lapidare, dëshmërëve tënë, herajve tënë, me përjashtin Podujevë. Madje këta po vlerësojnë se kjo iniciativë është e vonuar, pasi sipas tyre, kjo andha shumë dëshmorë në luftën e fundit që çoi edhe në çlirimin e vendit. Mirë që iniciativa shumë, me vend u vonua shumë, po do të mahet mbi pru, shumë mahet, më ne mas lufte, po apet më mirë, dikur se heq. Drejtori i Agjencisë për Menaxhimin e Komplekseve Memoriale tregon se për këto shtatore ishte bërë planifikimi buxhetor që është në vitin 2017. Kostoja e punimit të në shtatorë ka qenë 248 mijëra. Shtatorët janë mëdhësisht 3 metra. Shtatorët e katër heronjve pritet të përurohen më 31 janar të këtij viti.